Presidenti e Kosovës, Atifete Jajaga dhe presidenti serb Tomislav Nikolić do të marrin pjesë në takimin e presidentëve të Evropës Qendrore dhe Juglindore javën e ardhshme në Slovaki. Ky do të jetë takimi i parë i këtij niveli ku do të marrin pjesë udhëheqësit më të lartë të dyja vendeve që aktualisht ndodhen në procesin e diskutimeve për zbatimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve ndër tyre, që është kush për përparimin drejt integrimeve evropiane. Nga Prishtina njofton korrespondenti Besim Abazi. Presidenti i Kosovës Atifete Jahjaga dhe presidenti i Serbisë Tomislav Nikolić pritet të jenë në të njëjtën tryezë diskutimesh në takimin e shefave të shteteve të Evropës Qendrore dhe Juglindore, që do mbahet me 12 dhe 13 qershor në Slovaki. Presidenti Jahjaga tashmë ka marrë ftesën e presidentit slovak Ivan Gašparović dhe në Prishtinë kjo shihet si një ndryshim i qasjes së Slovakisë, e cila është një nga 5 vendet e Bashkimit Evropian që nuk kanë njohur ende pavarësinë e Kosovës. Ministri i jashtëm Slovak Miroslav Lajčak tha sot në Beograd se në takim do të marrin pjesë 21 president. Formula e dogovorena i e to jedna od tih formula. Formula e pjesëmarrjes është ajo që është përdorur edhe më parë ku nuk ka flamuri as shenja me emrat e shteteve, por vetëm emrat e pjesëmarrësve, tha ministri Lajčak, i cili i ka përsëritur ftesën sot edhe presidentit të Serbisë Tomislav Nikolić. Ai citohet këtë pajtuar të marrë pjesë në takim, por me kusht që siç thuhet, ai të jetë në pajtim me çastin e pamshëm ndaj statusit politik të Kosovës. Javën e kaluar dështoi takim i lartë i udhëheqësve të shteteve të nismës së bashkëpunimit Evropës Juglindore, që ishte planifikuar të mbahej në orët e Maqedonisë për shkak të mos ftesës së presidentes së Kosovës. Prishtina zyrtare tha se mungesa e kësaj ftese ishte pasojë e pengesave të paraqitura nga Beogradi, duke cilësuar atë si një veprim në kundërshtim me marrëveshjen arritur në bisedime të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, me cilin asnjëra palë nuk do të pengojë dhas të inkurajojë dikë tjetër të bllokojë përparimin në rrugën e integrimeve. Ministri slovak tha sot në Beograd se Bashkimi Evropian pret nga Serbia zbatimin e terren të marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën para se të vendosë 28 qershor, nëse asaj do të jepet data e fillimit të negociatave për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Nesër dhe pas nesër, grupet punuese të Kosovës dhe Serbisë do të vazhdojnë takimet në Bruksel në funksion të zbatimit të marrëveshjes të arritur me 19 prill, ndërmjet kryeministrave të Kosovës dhe Serbisë Hashim Thaçi e Ivica Dačić, e të cilët me 22 maj hartuan në një plan të zbatimit të marrëveshjes. Zbatimi i saj përfshin disa elemente thelbësore, siç janë rregullimi i kuadrit ligjor të dyja palëve, rrugët e krimit të një asociacioni të komunave me shumicë serbe në veri të Kosovës, çështjet e policisë, të gjyqësisë dhe zgjedhjet për pushtetin lokal. Sipas planit, tërë marrëveshja duhet të zbatohet brenda 6 muajve të ardhshëm, ndërsa një pjesë e veprimeve fillestare është dashur të përfundojnë 4 ditë më parë. Marrëveshja u siguron serbëve në verin e Kosovës një shkallë të lartë autonomisë, veçanërisht në fushën e policisë dhe të gjyqësisë. Fillimi i zbatimit të saj në teren është kusht për përparimin e të dyja palëve në proceset e integrimeve evropiane. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.